Kur... Jo, s'ka mujt me marrë me mend heqa e punë. S'ka mujt mu logikua, jo, as mi a parseku menja se nuk ka pas karaktera i me dollë për ashtë njës, mi thonë unë e këm që prindin në damë. S'ka mujt mi u registru kërku në trugu. Po sot qërë më tremë, sot na kemë pengesa në shkollë, nuk është të mësu që shdojtë. Nuk ka ohup respektin, ndash në shkollë, ndash në punë, ndash në gjëgjë, ndash në pushtetë, nuk ka respekt. Për parat, une për shamull më ka dosh me shu rrugën, mos mund zatit me mësus. Se akuna e farë nërmjeza që ju këmë tutën ati në mësusi, ose ati jasimtari, po më ka ardhë morë më zatit me to. Ose më ka ardhë morë me bune një dëmë të shka një gabim në rrugë e me ditë për indijem. Së më ka morë menja me orë të shpija, që jëmë tutë që pjetët dikush që e ka bu për shamë lazizi që të gabim rrugës, ose jëmë s'jelë kesh me dikona, ose sëtë une i një shemëll para mjetër të informimit që atë prindi e bën kja met i ka bërtit mësuska ose i ka thonë diçka, a e mësuska, një mësusk që nuk e lëgarit që atë mi, si kur të minë e vetë, a e së mund me ko mësusk. Jeta për Aziz Ramadanin, si stot edhe ai vetë, nuk ishte qenë as pak e letë. I lindur e i rritur në gumnasel të Lipjanit, tashe 62 vite, pavarësisht baticave dhe zbaticave të jetës, Azizi kishte qëndruar e fort dhe nuk ishte dorzuar për asnjë moment. Ka qenë kushte shumë të vështira. Se s'kemi pas krejt punëtjen varë veç për i bujësijës. Për shumën prindi qka ka mujt me punu. Vlaznin kanë qenë pa punë, tek vondi kur janë hi. Dhe vlaznin një ka hi në shkollë e Mendoraku në Banullë. Njeni ka pasin minjerën e babushit. Kemi jetu në bashkësi. Dikon ka 20 antarë të familjes. Mazalon. Me vlazni kështu. Se tani janë bosmija vlaznive. Periudën e shkollimit e ke kry këto, a? Periudën e shkollimit e kom kry këtu. Shkollën fillore kom kry në shkollën e Mendoraku në Banullë, Glagas. Si është në mes këtyne katune. Shkollën e mesme këm kry 2 vjetë eksperimentale në Lipjan, 2 vjetë këm kry drejtimin e dzetaris në shkollët mesme në Lipjan. Vdekja babajt e kishte goditur rënd Azizin, ku pas vdekjes e ti, a i thot se ishte fokusuar plotësisht në punë. Po në vitin e parë, shkollës mesme mund ka vdekë prindi. Baba. Tani këm qenë vesh melonën. Edhe me vlaznit. Vdekja babës ka qenë shumë e rëndë, sa të herë nësë kemi pas të hyra, kërka. Është dashtë, për shemëll, mu marrë me një punë bashkë dhe me diçka për me jetu në atë kohë, se s'ka pas të hyra, ka pas shumë pak mjetë. Ka qenë i smutë, edhe ka vdekë natën e vitit të ri. 1976, ndikon. Pa e akon një kujtjes e tina, se e akon si pa prindë mo, po atëherë pa ka konë që shme thonë në konsilja, jenë konë familjet, jenë konë tona pak e kanë posë një farë respekti pak matë madhë se son ditët e sodit. Se për shemull krejtë, se në këtu jemi një lagje, si, do me thonë kushetit tafër krejtë, dikun një 65 shpi jemi, që jemi kushetit shumë tafërt. E atëherë një pak një farë dhimbje me modhe, një farë organizimi, një farë, që shme thonë një farë. Ashtë janë marë ma shkurt, ja kanë kajtë hodhën një një tjetit. Po s'ka posë vlaznia, atëherë kusherit në të mundësijin e vetë, ku s'ka posë mundësi. Vitet e të të dhjeta, për Azizin dhe nënën e ti kishin qenë mjaftë të rënda. Pasi që burgosin e ti, nëna e ti e kishtë përjetuar shumë rëndë. E, po nona ka qenë mesi une patahin punë, e konë pak një gjendje pak matë mire, dhe në qatë kohën kur jam hi une në punë, edhe masasaj kohë në ndodhën dëfar
nëse na kemi pas kështu vujtje në historinë kohë që thonë një farfjale, se kanë ndodhë tani protestat vazhdimisht e grevat e minatorve në atë kohë në minierën e Goleshit, kur jenë organizuar dhe ato grevat, tani kam qenë i Burgosën pe grevat minatorve në atë kohë, tani mesi keshun i Burgosën nona vujke, din pune patanajt 100 dit, ata më dënonën njëherë me 2 vjetë, Burgosë e ishën një dënë matronë, më dhënë se më akuzëshin për 3 vepra penale, rrezikimin e jetës njerëzve, rënimin e Konstitutës Jugoslavisë, domet më dha ekonomike që u bënën për shkak të greva minatorve, e në atë kohë tani nona u mërzit ka gjafart. Pa në Burg nuk më kanë maltretu se une në Burg e prenejsha punën që i kësha bo në grevë. Për shemëll, nuk se isha që se këmë bo, po se isha unë jëmë konë solidarë dhe jëmë prapë solidarë dhe këmë një vetën që jëmë i drejtë në atë drejtimin e kërkesat tona që jënë konë në minirë. Edhe ata nuk ishin, ata më se ishin në mujë më dënu t'i e fëmë 20 vjetë, borë këse isha më një 40 vjetë. Une nuk jëmë pishë mënë pëse këmë bo që të punë. Edhe kështu më qitën gjithë, po në i dhanë se në atë kohë në legjikisht nuk kishin kur farë arsye më dënu mu. Po atëherë u mirë ke për shemë dhe konë problemi komitetit, sa këta i këtu ma shumë për shemë dënimet, se në atë kohë për shemë a konë solidar krejtë Kosovë me neve. Edhe i drejtuam kryetarit gjykatës i thash, pas tha se i ke përkrati minatorët. Sa shpa atëherë më ke përkrati dhe ti mu, se ti i konë kryetarit gjyqit, ne kishu telegramin që jem solidar me kërkesa ta në dhe në këmë një vetën që jem shumë i sigurt. Mesi që dola për i Burgit, afet u ktheva në punë ku kam qenë maherët, mirë po nuk vazhdoj shumë kohë, u detyrum përshka këtë masa të rrëpë të Serbisë, u detyrum me të shumë punën atëherë krejtë kolektivisht kështu. Kujdes familjar, pa se cili tashtë une jem ku në atëherën në moshën e pjekurisë, për shemëll tani une më ka dashë më marë me gjithë punë kryesorë me me gjallë dëshysh, se më ka dashë më marë të u, po jem kom pa punë, kom punu gjithë punë, si me mojtë familjen, fizikisht jem mundu me punu kryesorë. Si pas Azizit, veprimi më i rëndë për të ndërmarë për të kishte qenë braktisja e prenderve, gjë për të cilën nuk pajtohet asesi as sot. Jo, në ditë sodit pak është pak më ndryshe. Se në ditë sodit, për shemull, njerëz i morën prind dhe i sojnë në për shtepia të pleshve. Që do me thonë, në atë kohë nuk është morë me mend, që ka mundësi me morë prindin e me shu, me thonë rreti se unë s'kam mundësi më të këshyrë, nuk është bollaf e e punë. Unë në atë kohë e këmë mojtë nonën temë, edhe pëse jëmë koni pa punë. Me vlatë kjetër, me një vlatë pak matë madhë, e këmë ojtë paralizumë në 12 vjetë në shpetë. Edhe këmë këshyrë, është dashë me këshyrë, si kur s'më jenë. Se këmë paralizumë në unë me majtë krejtë, këmë pjetë e ka pasë. Mirë posë, shumë ka përnu truni, me thonë, pe largëjën e nunën për qëj, në për këto shtëpijat e pleqve. Ta shti është në pyti një farë interesi pak maj madhë. I njerëzimit. Këshyrë më rahatu veç vetën. Nuk ka interesë më të rahatoj për shemë prindina, vlauna, gjallina, se cili. Edhe shumë keqë që na po i morëm dhe traditat huja të Evropës që jenë matëksijat, nuk i morëm ato të mirat që kenë. Po ato matëksijat për e honë zërbë mi pruna këto. Se sëtë shkollat jenë shkatrune. Na mujna mi maru që veti sa të dojmë, po une për shemëll, për profesor temin, kërë më ka vdek, ose mësu si a jemë që më ka mësu, këmë kajtë. Që më ka dhimë, se këmë pos një afërsi, edhe një dashni, edhe një respekt në dajtina. Edhe u munua e gjithmonë më nashti na me konë taftë, për shemëll, që nesra mu bo na si këtë profesori. E sëtë nuk këshyrë kërkosh një iri që sëtë unë të bona si profesori. Se sëtë e ka mujtë një punë e pesë që i bohet,
babaki nuk e ka asnjë dit shkoll, babaki nuk ka. Kur ka lexike, po ka bu pare dhe thët, veç ka sef mu bo qashtu edhe në veç, unë të bona miliarder ose jem dikushi, a në realitet a i nuk është kërkushi, se tek me fundit e fundit e të pare, unë i me shku sahora, se se të mira. Jo s'ka mujt me mor me men heqa e pun, s'ka mujt mu lexikua, jo asë mi a parseku menja se nuk ka pas karaktera i me dollë për ashtë njës, mi thonë unë e këm që prindin në damë. Ska mujtë mi u registru kërkun në trugu. Po sot qërë motrem, sot na kemë pengesa në shkollë, nuk është të mësu që është dohtë. Nuk ka ohupë respektin, ndash në shkollë, ndash në punë, ndash në gjëgjë, ndash në pushtet, nuk ka respekt. Për parat, une për shamull më ka dosh me shu rrugën, mos mu zatit me mësus. Se akuna e far nërmjeza që jo që ju kum tutu në atina mësusi, ose ati jasimtari, po më ka ardhë morre mu zatit me to. Ose më ka ardhë morre me bune një dëmë, diska një gabim në rrugë, e me ditë prindi jemë. Së ma ka morë menja morë të shpija, si jem tutë që pjetët dikush që e ka bo për shamull azizi që të gabim rrugës ose jem s'jel kesh me dikona se. Sët unë i një shamull parametrë të informimit që atë prindi e bon kja met i ka bërtit mësuska ose i ka thonë të shka, a jem mësuska, një mësus që nuk e lëgarit që thmi, si kur thmi në vetë, e s'murt me konë mësuska. Madje Azizi mendon që të rinjt e ditëve të sotme nuk po janë fort punëtor dhe tregon se ndonjëherë kur ju tregon fëmijëve të tij për vuajtjet e tija, thot se edhe atyre ju duket si ëndër. Mu po më vjen rënë më shumë ti si po rrenj për shembull shumë njerëz po një interes kur gjëhesh. Rren, nuk i vjen more me dollë para kamera me të rejtë, thuti që ja është një farë njeri shumë i drejtë, është shumë i pastër. A në realitet, kur t'ja këqërsh historinë e tina, që farë historie ka të mirush me të rrenave, dëllavireve, fose, vzeza, a i delë si njeri i drejtë, kishe, unë jam ka vuj për qitë popull. Rren është, qërës të kërësot, për shemull, dolin shumë deputet në parlamentin e Kosovës, bojnë zhurëm, lam, kur t'ja këqësh historinë e ty në shkot, të rrethi që glavice si gjonë krejt të shku në Grashanice, të bom të li farë maskarallake me sërbë, a kënina rrenë kishe përna dhimet popli. Shka i dhim në une një deputetit Kosovës, që une e marë sot 126 euro penzionin e minjeres. Une e këmë shu punën për qitë shtetë. Për qitë venë. A jaroni që ka punu me shkije, për shemull e merë penzionin e plotë. Unë s'kam drejtë, nesra, ku t'i bëjt 65, unë e këthejna në penzion të pleshni, si kur mështë me pasbo kur gjë. A i kam 30 vjetë vujtje. 30 vjetë i kam vujtje për qitë venë. Se në gjdo demonstratë, në gjdo grevë, në gjdo protestë, për me konë kundra, për shemë dhe ka kalush jo une, për që kja koha jonë që i kemi qenë. Eri një ata shte kanë gjithë pak gashme, për kanë qenë vesh në lëks tjepart, për me bu një lëks duhet me punu. Edhe për që të venë, ata duhet me dhonë zërë me punu, si që të venë nuk ja regullon kërkosh, pa, ata duhet me regullu, ata duhet me luftu qëtu pa drejta, qëtu pun të kësia, qëtu hajnija që të dëllavere që i bona, ata dhëtë minarë që i rini. Se unë shkova, unë s'kam kurzo. Unë sëtë, kër ju kalzej smive të mi për shemëll për punën tonë, që ka kemi vujtë, që mu ka dosh për 24 sahat me shku dyherë në Prishtinë, Magure, Prishtinë kom, aty një do këtë onër, një do këtë fedë me sopë, jam rej fati. A unë jem shku, për 24 orë me shokët me, gjemët edhe vojzëm ju ka hupë barabori. Se shkollimin e kanë shumë dëpti. Sëtë fakultete jenë të morë letra, nuk jenë të morë dije. Se unë i kam 3.000, 3.000 fakultet i kam. Qikën e kam pas me infermire, nuk mërët me him punë.
Gjorin e kam me fakultet, ekonomik, e ka regjistru magistraturën. Bon porosia, për shambull, shofer. I tjere bon porosia. Një tjetër gjorin e kam një shqiturës të shet ka pak. Diska kishe me një firmë tjetër, vetë din punan e si punëtorës atë. Ani pse me një jetë mesatare, Azizit nuk i kishte shkuar kur ndërmend ta braktiste vendin. Madje, ai mendon që edhe në Kosovë ka punë, por rinia nuk po angazhohet, pasi që lakmia është më e madhe se sa dëshira për punë. Po, që sënë shumë, unë e bolë kushtet i këm posë rona, mirë po, këm posë shëshni që më kanë thonë, për shamëll hajde se po të një mujë me për qesëm jashtë, po së më ka përse ku menjë në atë ku, dhe këm thonë, kush do të menej, do të menej dikush. Edhe në kitë Kosovë, se zvje kërkush më nëjë nërishë. Kërë, jo, sot në Kosovë, që si dënë me punu, ka mundësi me punu. Po po kanë qef me i mëtë si, si që atje, ka me bukirin e mirë, ka me bubanisën e mirë, ka me pos mushetit, ato janë onra që i shohin ata. Si po, shpërngullje e rinisë nuk oveç këtu. Ose gjithkon, ose edhe në Gjermani shpërngullin të rritë, dalin më një tjetër, ose edhe në Zvicër, dalin se kemë në... Ka më në gjithë vlaznive, se në jetojnë edhe në Gjermani, edhe në Zvicër, edhe në Danimarkë, edhe... Ose e vetë... Mirë po këtu të na... Këtu të na janë problemet grumbullume, një pas njëshme, pas luftës. Edhe tashtë për shemëll, ju ka hupë moralin shkollë. Dhe me thonë e kryin shkollën, nuk ka kur farvullë nejti, se nuk e din ku ka me shku. Sot ti ki magistratur, me magistratur, punojnë kona varë. Ki me magistratur që punojnë taksista. E, për para o konë qëllimi, veç a mund është me kryin një shkollë dikon. Se puna o konë pa kur farë problemi. Mirë po tashtë. Shumë biznise, nuk je pranësi. Sukur për shamëll që këj biznis, ndërtimit që bëhet në Kosovë, për fora nuk e bëhet që shtu, se e ka kontrolu dikush edhe e ka kontrolu një ekspert. Sot bëhet biznisi me analfabeta, po i ka bëhet paret, e që i ka bëhet edin vetë, ndërton pa kur farë standarti. Sot nesra me bëhet me ndohë, zotin e sukur në Turki që i ka ndohë, ki me posë që ashtu kërsh edhe në Kosovë. Për me vërtetu që to, i kom posë kontakt me njerës që punojnë me mobileri. Edhe thot, na e vesëm, a është banesa e re, a është banesa e vjetër. Se për banesat vjetër, du të me posë tjetër teknikë. Për me shku me punu atë. Për banesat re, a më nëshme punu që është dush, se s'ka kërfar nuk ka posë, po gabimi më i modhe është, te pushteti që nuk, kur te prenon qatë objekt, ai du të me dhoni garancion që se ka prenu qatë objekt. Mirë po, objekti prenuat në midis kafev, jese në rrug, jese punuat veç me një rëshvet sjesht edhe, s'po di që me thonë të ashti, ma shkur të shqip, nuk ka standart punës. Se pushtetit për i konvenon qashtu me punu mrapsht. Nuk po dënë me kry një punë sot me he gale për një kodë gjatë, po po dënë edhe njësra me kry. Vesh një rast që më kujtohet gjithë mësillet në përmen, është rruga që më i Prishtinë. Mas lufte o prish një herë për me shtru. E kanë shtru. Dytën herë kanë prish me zgjënu, mi bu dy kashe. Tretën herë kanë prish mi bo tri kashe, tri kashe. Në tretën, kër i kanë bo tri kashe, unë e këmë cilu në autobus, ka orë më nërru autobusin me një kamion. Edhe aji kamionit nuk e ka logaritë që mujnë mi rokë pasyre, se nuk i nëzene, kanë lonë ngoshtë. Dhe me thonë, katër herë, për ma pak se 10 vjetë, katër herë o prish, o shtru, o prish, o shtru, o prish, o shtru. Aty o konë pytje hajnia, nuk o konë pytje që nuk kanë posa të tru me dita e nëzën asë nëzën. Pa aty veç hajnia dhe hajtë.
E ndërsa po tregonte për jetën dhe uljet e ngritjet e saj, Azizi nuk la pa prekur edhe temën e martesave. Temë për të cilën, për disa gjëra, nuk është dakord me rininë e sotit. Qëre, tashti, se di që me thonë, tashtë është pak ma mirë, po nuk kanë respekt. Si tri, për shambull. Jënë ka e krasojnë familjen të lëgarit, për shambull, shkun, film e sopi. Për shambull, si qik, ose si gjalliri, dhëtë me lëgarit, si familjen, dhëtë me kriju familjen, ndershme dhe familjen, të mirë, jo familjë të rrugëve, se nuk shkon me rrugë. Do të me kuptu edhe që i ka edhe djoli, që do të mu martu për me jetu si familjë të ndershme jo, për dy fjallë të gojës, së të martuhen, së të kënorizohen nesra, që kënorizohen, së është jeta jo. Kërë dalon shumë, sa jo bën vaki, se qërë kërkosh një jetë nuk ka mundësi bashkë qashtu që shqipil, qenë asë gjallit asë qikës bashkë qashtu me konkret në regullë. Mirë po ka një herë për hatër e prindve e të familje që do të me krihu familje, ka një herë dohet mi përbida sen edhe do të me të shupe e dikosh ka pa ka një herë. Jo të është për një fjallë goje prishen. Qka është ajo? Qka me nëje si shkom të tjetëri burë dhe rahatuat mu? Pasa i shkom i shku këtë jetë atë një. Qashtu, për ndohën se s'ka respekt, për kanë faljë dytë, edhe djelët, edhe qikat. Se ata shumë shpejt, për shemëll, pranojnë mu martu, edhe shumë shpejt pranojnë mu shkatru. Do të pak me ditë, edhe kape e merë, si djali, si qika. Do të me ditë, do të me kontrolu pak si familje, s'ka respekti ka. Sa e ndershëm, se tashtë të kur ndomje më të mloja nuk ka posë. Se nuk rrjet 10 ditë në kafe, do të me punu. Nuk rrjet 10 ditë në rrugë, do të me punu. Për me posë qëllimin, me posë një familje që nosh, e që s'ka qëllim me posë familje që nosh, a jetë një dilë veshë rrugëve, edhe mo, spritit të dikurfar, duhet me dhonë kontributin për vend vitin, mas pari. Se në vend hujit, ata kur s'kan me kontë knoqën. Kur aty në ju doket, nështë asot si morën e pore ma shumë, po jenë pavlirë. Ata s'kan me mujtë me kriju familjet normale kur jashtë. Dëshira jem është mu regullu qoshtë e Kosovës, mos mu bulla mun ne për qarqë evropiane, ne për botë, se në shkatëraj. Jo po hupëm, jes po hupëm, jo po hitëm, jes po hitëm, që këj problem mu zjedhë. Kërkes është për parlamentin e Kosovës, mos mu botër ishte gjove, po me ditë me pas njerës shkollun, edhe njerës që din, ja din dignitetin e njerit, po jo me shku në kitë njërë, shpare jenë të shku, sikur me konë.